Në listën me 25 emra që SPA ka hetuar, arrestuar dhe ka vendosur masa penale për aferën e landfilleve, mungon Alba Thoma, megjithse ka qenë drejtoresh juridike e Ministrisë së Mjedisit, zyrtarja numër 3 pas Lefter Kokës dhe Alqi Blakos. Prokurorët e SPAKut që po merren me dosjen mes qindra mesazheve të qefit në kompjuterin e Alqi Blakos, kur ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, kanë gjetur dhe e-maile të shkëmbyer me drejtoreshën Alba Thoma për aferën e landfilleve. Ka qenë zinxhir komunikimi me Alqi Blakon, Klodian Zoton dhe Mirel Mërtirin, por SPAK nuk e ka futur drejtoreshën Alba Thoma në listën e zyrtarëve të proceduar, megjithse ka provuar që është hartuesja e aktit për miratimin e emergjencës mjedisore dhe kontratës së landfillit Elbasan. Prokurorët nuk e kanë harruar, por e kanë nxjerrë nga dosja hetimore për shkak të lidhjeve familjare që kjo zyrtare e lartë ka prej 18 vitesh me kupolën e pushteteve të PS-s, PD-s, LSI-s, ndërta nusja e vëllait të Ilirian Celibashit. Alba Thoma nisi karrierën me mbështetjen e Edi Ramës në qershor 2004, kur ishte 22 vjeçë, si avokate e qytetit të Tiranës, ku qëndroi deri në gusht 2005 dhe u bashkua pushtetit të PD-s. Më një shkurt 2006, Fatmir Mediu, që është edhe kunati i Ilirian Celibashit, e mori në Ministrinë e Mbrojtjes zonjën Alba Thoma, gruan e vëllait të Ilirian Celibashit, të cilën e emëroi shefe juridike të Kompania Shtetërore e Municioneve Meiko, ku qëndroi edhe 4 muaj pas gërdecit. Sipas dosjes hetimore të kësaj masakre me 26 viktima dhe 300 të plagosur, shefja juridike e Meikos Alba Thoma ka dhënë miratimin dhe ka hartuar kontratën e fabrikës së gërdecit, por prokurorët nuk e futën në hetim, megjithse gjetën shkresa e mesazheve me Mihal Deliorgjin, siç veproi SPAK me emailet për landfillet me Blakon, Zoton e Mërtirin. Ja profili i kësaj zonjëze që për shkak të lidhjeve familjare, ahengjeve e pazareve me kupolën politike shtetërore të PD-s, PS-s e LSI-s nuk po preket as nga drejtësia e re. Një ditë pas largimit nga Ministria e Mbrojtjes për shkak të implikimit në aferën e gërdecit, Alba Thoma filloi punë shefe juridike të një firmë private, ku qëndroi deri më 30 nëntor 2009. Më 6 maj 2010 Fatmir Mediu e mëroi kunatën e motrës në Ministrinë e Mjedisit si krye specialiste e drejtorisë juridike, ku qëndroi deri më 5 maj 2013. Më 6 maj 2013 Edi Rama dhe Ilir Meta e mëruan drejtoresh juridike në Ministrinë e Mjedisit në varësinë e Lefter Kokës dhe Alqi Blakos, ku qëndroi deri më 16 nëntor 2017. Më 17 nëntor 2017 e rikthye në Ministrinë e Mbrojtjes, ku Alba Thoma gatoi gërdecin por në detyrën drejtoreshe standardeve, ndërsa më 28 mars 2018 e emëruan sekretare të përgjithshme të kësaj ministrie, ku qëndroi deri më 30 nëntor 2018. Më 10 dhjetor 2018, Edi Rama emëroi shefe të zyrës ndërministrore të avokati i shtetit, ku qëndroi deri në 10 dhjetor 2020. Dhe më pas drejtoresh të çështjeve ligjore antikorrupsionit në Ministrinë e Drejtësisë, ku vazhdon akoma, ndërsa Ministria e Arsimit e ka emëruar edhe kryetare bordit të Universitetit Politeknik Tiranë. Ky është profili i zonjës që për shkak të lidhjeve familjare me Celibashin e KQZ-s, si nuse e vëllait të tij, por edhe ahengjeve e pazareve me kupolën politike shtetërore të PD-s, PS-s e LSI-s, nuk po preket as nga drejtësia e re. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.